Ngrihen njësitë për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve në 21 bashki në vendin tonë. Sipas të dhënave të Agjencisë Shtetërore për mbrojtjen e fëmijëve, në disa bashki këto njësi ende nuk janë organizuar. Çdo njësi ka një person i cili është përgjegjës për koordinimin e punës, evidentimin e rasteve të fëmijëve në rrezik abuzimi, shfrytëzimi apo trafikimi. Këto njësi mbledhin informacionin për fëmijët në nivel vendor në bashki e qark dhe më pas ja dërgojnë agjencisë. Kreu i Ministrisë së Punës Spiro Ksera pohoi faktin se megjithë punën e bërë deri tani, shfrytëzimi i fëmijëve mbetet një problem shqetësues. Të gjithë ne që jemi të përfshirë në garantimin e të drejtave të fëmijëve, na bie përgjegjësia të plotësojmë detyrimet tona, duke bashkëvepruar me njëri tjetrin dhe të implementojmë në mënyrë më eficiente politikat e reja. Me gjithë punën që është bërë, ende sot shqetësimi im kryesor mbetet puna e fëmijëve, shfrytëzimi i tyre për përfitime ekonomike, abuzim ky që jap rrugë mohimit të disa të drejtave të tjera shumë themelore për fëmijët. Përballja me këtë fenomen duhet të jetë në krye të agjendave të secilit prej nesh, por strukturave që funksionojnë në qytet vendore u bie pesha më e madhe. Përfaqësuesi UNICEF në Tiranë Detlef Palm u ndal tek mbështetja që UNICEF-i do të japë për ngritjen e strukturave, ndërsa theksoi faktin se qeveria duhet të krijojë më shumë kapacitete për mbrojtjen e fëmijëve. Të punosh për të drejtat e fëmijëve nuk është e thjeshtë, por Agjencia Shtetërore për Mbrojtjen e Fëmijëve mund ta ndryshojë këtë situatë. Janë të nevojshme të dyja njësitë, ajo në nivel rajonal dhe njësia në bashki apo komunë. Punojnësit e këtyre njësive punojnë drejt për drejt me fëmijët, mbledhin informacionin dhe ndjekin rastet. Qeveria duhet të krijojë më shumë kapacitete për mbrojtjen e fëmijëve dhe UNICEF merr përsipër ta mbështesë ato në ngritjen e tyre. Drejtoresha e agjencisë Miranda Pashaj vuri theksin tek legjislacioni i cili parashikon edhe sankcione për institucionet apo individet që shkelin të drejtat e fëmijëve. Kjo agjenci e ngritur në maj të këtij viti është institucioni përgjegjës që monitoron respektimin e ligjit për të drejtat e fëmijëve në vend.